Për sot do gatuajm petulla. Për brumin e petullave na duhen vez, miell, krip, kos, pak sheqer dhe sot buke. Edhim edhe një lup kafe me sot buke. E përzihet miellin. Edhim një mas me kos. Rajim dhe një kokër vez. Edhim dhe pak vaj. Edhim një majluge sheqer. Edhim edhe kryp. Dhe i përzijem të gjithë përbërësit bashkë. Këtë brum do e zemë pak më të fort se brumi i zakonshëm, sepse mendojmë që do bëjmë petullat të mbushura, dhe petullat e mbushur e do brumi më të fort se petullat e tjera. Tani, se kemi zëmë brumin, i edhim pak miell, e mbulojmë i picet dhe i lejmë të vi për rreth 2 orë. Petullat sot do t'i bëjmë me mjalt, ara dhe kanel. Fillojmë edhim arat e grira në një pjat. Edhim mjaltin. Edhim dhe kanelën. I përzijem. Dhe fillojmë të gatitim brumin e petullave për të bërë bashkë me mbushje, për të edhe mbushje. Brumi ka ardhur. Fillojmë e punojmë me pak miell. Tani vazhdojmë mbushjen e petullave me mjalt, me ara dhe me kanel. E edhim mjaltin dhe kanelën në mes të brumit dhe fillojmë kalosjen e petullës. Edhim vajin të nxehtë me sasi të mjaftueshme për skuqjen e petullave. Tani edhim petullat me mjalt, me kanelë edhe në ara. Të skuqim nga të dy anët. I kthejmë nga ana tjetër.
Tani i eqim petullat. Dhe vazhdojmë me spuqin e petullave të tjera. I kemi përfunduar dhe petullat të mbushura me arat e grira, kanel edhe mjaltë. Ju bëfshin mirë.